Presidenti i vendit Ilir Meta kur na ndajn dy ditë nga dita votimeve shkruan në Facebook se do të jetë vota e sovranit ajo që do të përcaktojë drejtimin e vendit. Meta ka bërë thirrje që kjo ditë të jetë një manifestim i qytetarisë dhe kulturës demokratike duke zbatuar vullnetin e lirë për qeverisjen e vendit. Meta ka përsëritur apelin e tij që këto orë të mbetura nga 25 prilli të shmangen çdo incident artificial dhe provokim i qëllimshëm që synon të dëmtojë zgjedhjet dhe imazhin e Shqipërisë. Të dashur qytetar, nëna, babalar, motra, vëlezër dhe ju të reja dhe të rinjë, mbetëm vetëm 28 orë kur me votën tua ju do të përsaktoni vullnetin e sovranit për drejtimin e vëndit, të qiti kanë sytë tek këshqipria, vëndi më problematik i rajonit dhe Europës për zbatimin e standarteve të demokracisë dhe zxedjeve. Në të manifestoj me qytetari dhe kultur demokratike vullnetin ton të lirë për zxedjen e përfasuesve ta në drejtimin e vëndit. Prandaj në këtë orë të mbetura nga referendumi historik i 25 prillit, bëj thirje që të shmangë gjë incident artificial dhe provokimi qëllim shumë që sënon të dëmtoj zgjede dhe imajin e Shqipëris. Meta këtë thirje e ka dhe për forcët e policis dhe punojnë e administratës publike që të ushtrojnë dhe tyre në tyre duke zbatuar ligjin. Një thirrjet posaçme u drejtoi të gjithë forcave të ruajtjes së rendit, policisë së shtetit dhe punojësve të administratës publike, që tregojnë integritet dhe të ushtrojnë detyrën e tyre duke zbatuar me rigorozitet vetëm ligjin, duke u bërë palë me politikën. E ritheksoi që këto zgjedhje janë shumë të rëndësishme, sepse ato janë jo vetëm për 4 vite, por për të ardhmen e Shqipërisë dhe shqiptarëve. Prandaj të tregojmë qytetari dhe kulturë demokratike në këtë zgjedhje, sepse ato duhet të jenë një moment bashkimi dhe festë e demokracisë. Pjesmare është do qytetari në zxete është jo vetëm një detyrim qytetar, por edhe një aktit do mozdo patriotik. Me votën tuaj të lirë, ju vendosin për Shqiprinë e Europë, ju vendosin për Shqiprinë e Shqiptarve. Me 25 pril vendosin ju, vendos Sovrani. Fjërjet e prezidentit Meta vinë në një ko kur ditët dhe fundit janë përfshirë nga incidentet dhe shumë të a lidhur me fushatën e zxedjet, të cilat kënë muan me përplasin në Elbasan kumbet i vrarë,